Jam në suitën prezidenciale të Hotel Plazës, suita më e madhe që ka Tirana me Onin, që është menaxher Oni. Kjo është suita më e madhe e hoteleve në Tiranë? Po, kjo është suita më e madhe, është 175 metër katror. 175 metër katror me tavolinën e ngrënies për 8 persona, me një pamje të jashtëzakonshme të qytetit, në çdo anë që mund ta shihni, me pjesën e ndenjës. Oni, këtej është pjesa tjetër e me pjesën është dhoma e gjumit. Me pjesën e ndenjës që është kjo këtu, me minibarin dhe mini guzhin të vogël që po themi, me gjithë pjesën që mbetet në këtë drejtim për gotat. Kjo është dhoma e gjumit, shive sa është dhoma e gjumit. Po kjo që nga si suite në vete, po. Dhoma e gjumit me garderobën, me krevatin, ky duhet jetë super king size, ë? Po, është king size. Shiheni çfarë banjoje që ka, banjo e jashtëzakonshme me sauna, me vaskën e madhe, WC biden, të dyja shiheni se çfarë pamje ka edhe banja me një pamje të jashtëzakonshme, kurse tani do t'i tregoj 2 detajet e fundit të suitës, që janë shumë interesante. Unë po i tregoj vetun atëherë. Po, vazhdoni Blendi. Kjo është pjesa të fund do lë perlën. Kjo është pjesa e zyrës. Zyra është interesante. Kjo është zyra ku qëndron dhe pjesa e uljes zyrës dhe e tavolinës punës, ku televizori vërtitet nga cila anë duash ti, këtej ose andej. Dhe tani po i çoj tek perla e fundit, që është pjesa e kinemas. Suita ka dhe një kinema, e cila është kjo këtu, kinema për 4 persona me ekranin e madh, ku ti mund të rish dhe të shohësh televizor lirshëm. Suita më e madhe e Tiranës, 175 metra në Hotel Plaza. Oni, faleminderit. Faleminderit ju Blendi.